Po tani kjo varet nga autoritetet, se si do t'i organizojnë aktivitetet, dhe nga ju, dhe nga operatorët turistik sa të përgatitur do t'jenë dhe sa mirë do shërbenë. Absolutisht... Uh... Ju të pak të për pjesën tuaj, uh, keni garanci që jemi në nivelin e dur për të përbaluar, apo në thonjë nga mund të lëmnam? Atere, uh, unë nuk duhet t'jemë pesimist, por uh, kam ato rezervet e mija. Uh, ne si qytet, ose si kry qytet, uh, jemi shumë me kapacitet të reduktuar në krasim me kry qytete, ose dhe qytete të përmasave që ne kemi këtu. Po të marrë është një krasim shumë që nuk shkon në fakt, por në këtë rrasë unë kësha qefta përdor. Ne kemi uh, Podgorizën, që është kry qytete një vëndit me 600.000 banorë, dhe ka kapacitet hotelerie më shumë se 4 fishin e kësa që ne kemi. Sa kemi ne? Në nësa janë e... shifra tona, që të kemi mundë si të bëjmë një logari dhe të kuptojme, jo, a i përbalojmë dhe... Nuk mund të ta themë, se të nuk, nuk, nuk ka burime që ta... Ka shumë apartamente që janë fare në database, ka shumë njësi akomodimi që janë në booking, por që nuk, nuk i ka asë njëri në sitush në... Në sisteme. Kështu që është në qike vështirë, por në total, dhe më thonë, ne kemi një kapacitet të mangët për këta aktivitet ka i thmalë. Përveç asaj,